وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشو الليزر أو توريثوت باب حفظ السر روايتي السكرت نسا كد بش من السكرت دو تروا شتا نسا ديكوش تكلم ديشكا سيك سكرت دو تموس e publikosh atë, të mos ja tregosh askujt. Sepse Zoti i Madhërisht thot në Kur'an: "Wa ufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula." Përmbushni marrveshjen. Sepse Allahu do ta pyes njeriu në ditën e gjykimit për marrveshjen që ka bërë. Se a e ka përmbushur apo jo? Në rast se e ka përmbushur, do të shpërblehet. E nëse e ka thyer marrveshjen, atëherë do të dënohet. Kështu që është detyrë të përmbushim marrveshjet, të mbajmë fjalën dhe të mos e hapim sekretin. Sidomos sekretet ndërmjet dy bashkëshortëve në jetën e tyre bashkëshortore. Prandaj Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu transmeton se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna min asharri an-nasi manzilatan 'inda Allah 'azza wa jalla yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wal mar'atu tufdi ila zawjiha fayufshi sir u të fdhë i lejhi, fe jufshi i sirraha." Ravahu Muslim. Ndër njerëzit që dhëtken gradë matë ullë të Allahu lësua në ditë në gjukimit, në ditë në gjukimit pra, është një burë i cili bashketon me gruan e ti, dhe më thënë kontakton me gruan e ti, dhe pastaj i nxirë të fshehtat. Sekretet, intimitetet mes tyre. Kjo është e palishme. Hadithin transmeton Muslimi sahihun e tij. Pra nuk lejohet që burri të tregoj intimitetet që ndodhin apo që ekzistojnë mes ti dhe mes gruas e ti gjatë kontaktit, gjatë marrëdhënieve. As gruas nuk lejohet një gjë e tillë. Është haram që të nxjerrin këto sekrete. Atëherë ne mësojmë ky hadith se prej të drejtave të burrit dhe bashkëshortës, ose detyrimeve që ka bashkëshortja ka shi burit, është që ajo të mos i tregojnë intimitetet. Por edhe burri është i detyruar dhe i gruat që të mos i tregojnë intimitetet e saj. Janë gjërat të cilat duhet të dihen dhe të mos i tregojnë njerëzve. Hadithin e vijim është hadithin që transmeton Abdullah ابن عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتيلي رفان عمر بن الخطاب رضي الله عنه قربا في وعزتي حفصة بيا وميرد وعزتي تقول عثمان بن عفان رضي الله عنه رفيت وميرد رقم قربا في وعزتي بيا إيما حفصة حفصة إشتري مرتور من خنيس ابن السهم ابن حذافة السهم خنيس
ibn Hudhafat al-Sahmi, i cili ishe njërin dhe shokët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po nga një plagë që mori në luftën e Uhudit ndroi jetë, vdiq. Kënaqësi Allahu qofë mbi ta. Normalisht pas përfundimit të idetit, me qënë se vajza ati Hafsa u bëhe vej, ngeli pa burë, u me e të të kërkon të burë për ta, u me e të të kërkon të të marton të. Ndaj, u takua me Uthman ibn Affanin, kale lëkitu Uthman ibn Affan, të kutu lehu, in shëta en kahtu ka Hafsa të bint Umar. Thot, u takua me Uthman ibn Affanin dhe i thash, nëse dëshiran, po të martoj me Hafsën, bijën time. Uthmani radhiyallahu anhu tha, do shikoj këtë punë. Qala sa unzuru fi amri. Qala thumma laqiyani ba'da layalin wa qala bada li alla atazawwaja yawmi hadha. Kam vendosur që të mos martohem për momentin. Tani mos martohem, do martohem më vonë. Në kjo hadith ne mësojmë se lejohet që prindi t'i propozojnë dikujt ose ndokujt për të martuar me vajzën e tij. Nuk ka ndonjë pengesë në shariat. Zakonisht janë burrat ato të cilët po propozojnë femrave ose i propozojnë prindit të femrës për të martuar me vajzën e tij, me bijën e tij. Apo i propozon dikujt për të martuar me motrën e tij. Por lejohet dhe e kundërta. Domethënë që prindi një vajze ti propozojnë dikujt që e mendon të përshtatshëm për vajzën e tij. Prandaj ka thënë, prandaj Osman radhiyallahu anhu Umeri shkoi dhe domethënë takoi Osmanin dhe i propozoi atij. Osmani i ktheu përgjigje negative. Më pas takoi Ebu Bekër as-Siddiqun radhiyallahu anhu dhe i tha, in shi'ta an kahtuka Hafsa bint Umar, nëse dëshiron po të martoj me bijën time Hafsën. Qala fa samata Ebu Bekër fa lam yarji ilayhi bi shay. Ebu Bekër heshti dhe nuk i ktheu asnjë farë përgjigje. Qala Umar fa فوجدت عليه أشد مما وجدت مما غضبت على عثمان. مرزيتا ما أبو بكر ما شمسته مرزيتا ما عثمان. عثمان ما كتب رجيجا جسسي درسا أبو بكر نقم كتب رجيجا مباس إذا كوي بروفيت صلى الله عليه وسلم قال فخطبها خطبها النبي صلى الله عليه وسلم فانكحته اياها. E kërkoi pejgamberi për grua, domethën pejgamberi kërkoi për grua Hafsa, nënën e besimtarëve. Dhe normalisht shumë mirë ia dha. Kështu që Hafsa u bë bashkëshortja e pejgamberit صلى الله عليه وسلم dhe nënën e besimtarëve. Pas kësaj Ebu Bekri radhiyallahu anhu e takoi Omerin dhe i tha: "La'allaka wajadta علي إذ لم أرجع إليك فيما عرضت علي من الزواج بابنتك حفصة إلا أنه لم يمنعني من أن نرجع إليك بذلك إلا أنني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكرها ولم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو تركها النبي صلى الله عليه وسلم لنكحتها. أترى أبو بكر رضي الله عنه تقول يومين ذي تا ndoshta ti e zemruar se nuk e ktheu përgjigje kur bëra propozimin. Omeri tha po, jam zemruar. Ebu Bekri tha, në fakt nuk kam dashur të kthej përgjigje ty, por dëgjova për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke e përmendur, domethënë duke diskutuar për martesën me Hafsën, për të martuar me ta. Dhe unë nuk mund të publikoja sekretet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se e kam dëgjuar në një bisedë të fshehtë.
kështë nuk mund të hapja. Kjo ishte ajo që më pengoi mu. Edhe nuk të ktheva përgjigje. Po të mos ishe martuar me të Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, unë do të martohesha me ta, me ta merrja. Pra, isha në frikje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk mund të thoshe që e ka përmend pejgamberi ose se ishte sekret, ishte bisedë sekrete. Prandaj të kam kthyer përgjigje. Atëherë në këtë hadith pa dyshim mësojmë se duhet të ruajmë sekretin. Ebu Bekri kishtë ndjuar një bisedë të fshehtë, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishtë përmendur Hafsën, edhe e ruajt i sekretin. Që ne duhet të ruajmë sekretet, sekretet në bisedat mes nesh, në qokëve tanë, sekretet familjare, janë gjarat të cilat duhet të ruhen, to janë pjesë në marrëveshjeve. Një njëri që ruan sekretin ka karakter të lartë. Kjo është për karakter të lartë, kjo është sjellje e lartë, sjellje e mirë. Ndërsa një person që nuk e ruan sekretin ka mangësi në karakterin e tij. Hadithi në vijim është hadithi që transmeton Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha e cila thotë: كنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم عنده فأقبلت فاطمة تمشي ما تخطئ مشيتها من مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما رآها النبي صلى الله عليه وسلم قال مرحبا بابنتي فأجلسها عن يمينه أو قالت عن شماله صوت عائشة رضي الله عنها Ndërsa pejgamberi ishte duke ndenjur me bashortet e tij, me gratë e tij, erdhi Fatimia, bie pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ecte një lloj si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pa ndryshim, në mënyra e të ecurit të Fatimis ishte ngjashme me mënyrën se si ecte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur e pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tha merhaban bi Fatima. Mirë se vjen Fatime, bija ime. Edhe uli nga e djathta e tij. E mori dhe e vuri që të ulej nga e djathta e tij. Ose vuri të ulej nga e majta e tij. Qale fasarraha fabakat bukaan shadidan. Atëherë pejgamberi tha diçka të shehtë. Nuk e ndjen gratë. Ja tha diçka të shehtë. Ajo qau rand. Qau shumë. Pastaj, pasi e pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që u pikllua shumë Fatimia, i tha një sekret tjetër. Atëherë e filloi të qeshta. Thotë Aisha i thash Fatimes, khasaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min bejni nisaihi bisirar o tepkine, për çudit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon sekrete gjatë që s'po tregon gravat të tij. Edhe ti shan me këtë gjë do të zohesh, jo të qash. Po Aisha nuk e dinte se çfarë kishte thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur u ngrit pejgamberi dhe shkoi e pyeta. I thash, çfarë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pra Aisha pyeti Fatimen. Fatimia radhiyallahu anha tha لم أكن لأفشي على رسول الله صلى الله عليه وسلم سره فنك متطرقوا السكرتين سكرتين اسمها قصان تغامير صلى الله عليه وسلم صوت عيشة باسف ديش محمد صلى الله عليه وسلم إثاش برا أقسمت عليك بما لك بما لي عليك من الحق إلا أخبرتيني بما سارك به رسول الله صلى الله عليه وسلم i thash, po betohem në Allahun për të më treguar atë që ta ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Duke të kujtuar dhe detyrimin që ke ndaj meje, sepse unë jam bashkëshorti i pejgamberit, kam qenë gruaja më e dashur e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, baba jot dhe jam nëna besimtarëve. Atëherë Fatime radhiyallahu anha i tha tani po. Pasi që ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po ta tregoj se çfarë sekretin ka thënë. Lamma sarrani fil marrati al ula qala inna jibrila akhbarani anna jibrila kana yu'aridhuhu al qur'ana fi kulli sanatin marra. Kur më foli herën e parë,
Kur në sekretin e parë më tha Gjibrili më vjen çdo vit edhe unë e lexoj Kur'an ai mangjon. E lexon edhe ai dhe unë e dëgjoj. Domethënë një punë mësimi të Kur'anit madhërisht. Ndërsa këtë vit sot hadhi hisana a rabani marratain. Këtë vit kemi bërë përsëritje krejt Kur'anit dy herë. وإني لا أرى أجلي إلا قد اقترب فاتق الله واصبري زاون من دويت النبي صلى الله عليه وسلم سأجلي وذيك أي ما شافروا نداي فريسو الله ذا بجرين فلايت تنشاو عرام كيوش تشارو تشبه فلما رأى جزعي سارا الثانية وقال يا فاطمة أما ترضين أن تكوني سيدة المؤمنين أو سيدة نساء هذه الأمة فذلك ضحكي الذي رأيته فهردت كل باش يونو في كلوبا محمد صلى الله عليه وسلم وفاطمة عنو كفلشان عنو كناشش شتير زونيا بسم طاربة تيير زونيا غرابة في ميتي edhe unë të e qesha. Hadithin e ka transmetuar Buhari dhe Muslimi në dy sahiha të tyra. Ky hadith padyshim dëshmon për epërsinë e Fatimes radhiyallahu anha. Fatime bija e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Fatime të Zahra. Fatimia është gjuhë më e mirë ummeti sipas hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fatimia radhiyallahu anha si që gjuam nuk e të regojë sekret në pegamej së rosem. Pas që vdicë pegamej së rosem, ja të regojë a ishe së radhiyallahu anha. Shka dhe thotë të njeriu duhet të arrujë sekretin dhe të mos e të regojnë ata. Hadith në vijim është hadithi që transmiton Enes ibn Malik radhiyallahu anha. Në fakt nga Enesi transmiton Thabit, një nga nxënësit e Enesit radhiyallahu anha, një transmituesi i shquar. Enesi ka thënë, etani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana al'abu ma'al zilman. Faqala, fa'arsalani fi haja, fa'abta'tu ala ummi, falemma ataituha qalat, ma abta'ak. Kuntu, ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haja, faqalat, wa ma hajatuh. Kuntu, innaha sirrun. Faqalat, لا تخبر بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم احدا رواه مسلم انس بن مالك باثوت një dit ndërsa isha duke luajtur me fëmijët më erdhi pejgamberi صلى الله عليه وسلم dha selam dhe më dërgoi për t'i kryer një nevojë për një punë që që u vënoa dhe nuk shkova në shpi në kohën e duhur. Kur shkova në shpi, përshka këtë ishe vënuar, nëna, Umu Sulejmi është nëna e Enesit, më tha, pëse u vënoa? I thash, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam më dërgoj për të kryer një punë, ndaj u vënoa. Ajo tha, qëfar punë? I thash, është sekret. Atëherë, nëna më tha, mos ja të rego asë kujtë sekret në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithin e transmeton Muslimi në sahihun e tij. Thot Thabit, më tha Enesi, wallahi ya Thabit, law afshaytu li ahadin sirra rasulillah sallallahu alaihi wasallam la akhbartuka bih. O Thabit, wallahi, po t'ja kisha të reguar ndokujt sekret në pejgamberit, do t'ja kisha të reguar ty. Po nuk e të regoj sekretin. Në thënë punën për qinë më dërgojë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith nxjerrën disa gjëra. E para, thjeshtia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam komunikonte me fëmijët. E dyta, fëmijëve u jepet selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë i sallim ala sibyan. U jepet selam fëmijëve, siç ka ndodhur në këtë rast dhe në shumë raste të tjera. E treta, e përsia merita Enes ibn Malik radhiyallahu anhu. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka patur atë shërbëtor. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka treguar gjëra sekrete. Enesit radhiyallahu anhu
e katërta mund të ngarkohen fëmijët me disa punë, sepse mund të kryejn ato. Siç ka ngarkuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të kryer një punë që ishte sekret. Enes radhiyallahu anhu. Në rast se të vjen fëmia e dikujt dhe të sill diçka që ka dhënë dikush ose ka dhënë jati i tij për shembull, për ta punë këtë mund ta pranosh ata. Megjithëse fëmia nuk ka drejt të lidh kontrata. Dhënia e tij, dhurimi i tij nuk është i vlefshëm. Por ai mund të domethënë të transportoj gjëra, të bjerë ato dhe të flasë në emër të jatit të tij. Unë mund t'i jepën gjëra të mi dhe t'i qojnë ke dikush tjetër në fjallë. Nga hadithë gjitha shumë sëmë se sekretet duhen vajtur dhe nuk lejo që të publikohen, nuk lejo të tregohen, pa ne e ne si e ruajti sekretin. Nga hadithi mësojmë edukatën që i ka dhenë nëna fëmijës e sajë, po t'ishte në grua e zakonshme, dhe t'i thonte, dhe ma tërgosh pa tjetër. Qfar pune, për qak mund ka tërguar për jamej e sëradonin e sëllam? Kurse ajo, jo vetëm që nuk i thashtu, po i thamu që a tërgoha së kujtë. Kjo është edukata që i ka dhenë kjo nënë fëmijës e sajë. Dhe kështu duhet t'i mësojnë nënat fëmijët e tyre. T'i mësojnë që t'ruajnë sekretin, të mbajnë besën, të mos gënjejnë, të thonë vetëm të vërtetën. Waalaikum salam, rahmatullahi wa barakatuh. Pra këto ishin disa mësimet që ndjerën në këtë hadith. Dashuria që kishte Enesi radhiyallahu anhu për Thabitin, se i tha, po t'ja kështë treguar në njërë, dhe t'ja kështë treguar ty. Po sekretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam unë nuk e tregoj. Në vijim, autori ka thënë, babu l-wafai bil ahd wa injazu l-wa'di. Përmbushja e marrëveshjes dhe mbajtja e premtimit. Nëse bëni marrëveshje, duhet ta mbash atë. Ne kemi bërë marrëveshje me Zotin tonë për të adhuruar një të vetëm, për të bindur atij, për të respektuar atë, për të qëndruar në kufijtë që na e ka caktuar. Duhet të mbajmë, duhet të përmbushim marrëveshjen që kemi bërë me Krijuesin tonë subhanahu wa taala. Ne bëjmë marrëveshje të ndryshme me njerëzit. Marrim amanete, duhet i kryim, duhet i qojmë vend. Bëjmë marrëveshje, marrëdhënie tregtare me njerëzit, kontrata. Do të thënë, e tjerë. Të gjitha këto duhen përmbushur, duhen qojmë vend. Gjithashtu, nëse i premton dikujt, duhet ta mbash premtimin. Nuk lejo që ta thyesh premtimin. I premton që ti jash një pasuri, i premton që ta punësosh, i premton që ti kryesh një punë, duhet që ta mbash premtimin. Të mos e thyesh atë pa arsye. Allahu i lartuar ka thënë në Kur'an, "Wa awfu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula." Përmbushni marrveshjen, sepse njeriu do të pyetet për marrëdhëtet, merret në pyetje në ditën e gjykimit për marrveshjen që ka bërë. Sa e ka përmbushur atë apo jo. Gjithashtu Zoti thot në Kur'an, "Wa awfu bi ahdillahi idha ahadtum." Përmbushni marrveshjen që keni lidhur me Allahun subhanahu. Ose marrveshjen që u ka obliguar Allahun subhanahu wa taala. Këtu përfshihen marrveshjet mes robit dhe mes Allahut dhe marrveshjet mes njeriu dhe mes njerëzve. Marrveshja mes robit dhe mes Allahut subhanahu wa taala është që të adhuroj Allahun një vetëm, që të zbatoj detyrat, të ruhet nga haramat, të zbatoj ligjet fetare, të besoj në të gjitha gjërat që është detyrë që të besohen. Kjo është marrveshja që kemi bërë me Zotin tonë. Pra janë gjitha detyrat dhe obligimet fetare të cilat Zoti i madhërisht i ka përmendur në librin e tij. Për sa i përket marrveshjes me njerëzit, janë amanetët, janë marrveshjet tregtare, janë kontratat të ndryshme që bëjmë me njerëzit, janë kushtet në kontrata apo në marrveshjet ndërnjerëzore, këto duhet të respektohen.
Jo vetëm marrëveshjet mes muslimanëve, po edhe marrëveshja mes muslimanëve dhe jo muslimanëve duhet respektohet. Duhet që të përmbushet. Muslimani nuk e thyen besën. Zoti i Madhërisht e ka ndaluar rreptësisht një gjë të tillë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith nuk ka fe ai që nuk marr besën. Ai që nuk marr besën nuk ka fe. Ai që nuk ruan amanetin dhe nuk e çon vend, ai nuk ka besim. Kështu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë. Në këtë kontekst autori ka përmendur disa ajete të tjera si fjala e Allahut të lartësuar ja ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, o besimtar përmbushni marrëveshjet, marrëveshje me Allahun dhe marrëveshjet me njerëzit. Awfu bil uqud, është detyrë që ti përmbushim marrëveshjet. Gjithashtu Allahu i lartësuar ka thënë: "Ja ju ellezina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun." O ju që keni besuar, pse thoni atë që nuk e veproni? Vërtet është shumë e urryer te Allahu që të thoni atë çka nuk e veproni. Kuptimi i ajetit është: pse premtoni për diçka që nuk e mbani? Nuk e mbani premtimin. Përse jepni fjalën dhe nuk e përmbushni atë? Ky është kuptimi i ajetit. Është urryer te Allahu i lartësuar që njeriu të premtojë dhe të mos e mbajë premtimin. Ta jap fjalën dhe të mos e mbajë atë. Dhe nga ky ajet kupton që ne duhet të respektojmë marrëveshjet, duhet të mbajmë premtimin, të çojmë amanetin në vend. Besimtari është i besueshëm, është i besës, e manë përëmtimin, është korekt. Të gjitha të ajetë që të përmendëm, ftojnë për korektësi, për mbajtjen e besës, për mbajtjen e amanetit. Të janë vlera islame, janë pjesë e karakterit të lartë. Nuk mundet që njëriu të ketë karakterit të lartë, pa e mbajtë besën, pa e rujtë amanetin, pa respektuar marrëveshjen, pa e përmbajtë kushteve, e tjerë. Nuk është vërtet ajo që thuhet se shafirat janë korrekt, shafirat respektojnë marrëveshjen, ndonse ka shumë prej tyre që më mund të jenë korrekt dhe muslimanët nuk janë të tillë. Ose ajo që thuhet se ne do të marrim prej shafirave për sa i përket karakterit dhe sjelljes ose korrektësisë. Jo, ne marrim nga Kurani, nga Suneti, ne marrim nga sjellja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Janë pikërisht këto ajete dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilat do të përmendim që na nxisin neve për të respektuar marrëveshjen, për të mos tradhtuar, për të mbajtur premtimin, për të përmbajtur kushteve, për të përmbushur kontratat. Këto janë, domethënë, janë argumente fetare. Janë gjëra që i kanë praktikuar muslimanët, i kanë konsideruar pjesë të sjelljes së tyre. Nuk lejohet që muslimani për interesat e tij të thyej marrëveshjen. Nuk lejohet që qoftë prishje muslimanëve, shteti islam të thyej marrëveshjet që ka bërë me kafirat. Marrëveshjet do të çohen vend, do të respektohen. Pa në fenë islame, marrëveshjet respektohen. Jo vetëm kaq. Por nuk lejohet që muslimani t'i thotë diçka fëmijës vetë dhe të mos ja plotësoj. Nuk t'i bëjë premtim të mos ja mbaj atë. Për shembull, Amr ibn Rabia transmeton se thotë, erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hyri tek ne dhe ndërkohë që domethënë se unë dola për të shkuar me lëndë me fëmijët. Atëherë më thiri nëna ime dhe më tha, hajde të jap diçka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha,
Çfarë deshe me i dhanë? Qëtë ajo dhe deshe me i dhanë një hurë? Se dhe me shë sërë me tha, po sikur të kështë gënyë, më dhënë, të kështë thirë dhe të mos i jepje gjallë, dhe të ishe shkruajtë një gënjeshtër. Për në asë e i thua fëmijës, bëjnë këtë nësë të japë diçka, dhe të kënë me në me i dhanë, kjo është gënjeshtër. Dhe shkruat gënjeshtër. E bëmure e rodi Allah më anë më trafëton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ayatul munafiqi salah idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khan shenjat e munafiqut janë tre kur flet gënjen kur merr diçka amanet nuk e ruan ata nuk e ruan amanetin nuk e çon vend dhe kur jep një premtim, nuk e mban ata. A dy në ka trafizohi me më Bukhari. Këto janë tri shenjat munafikut. Nëse njëriu gënjen kur flet, kjo janë shenjë munafikut. Kur njëriu merë një amanet, dikush i le amanet një gjallë, dhe nuk e ruan ata, kjo janë shenjë munafikut. Hipokrizie e prapë. Dhe e treta është, nëse jep një premtim, dhe nuk e mban ata. Për nëj duhet që të ruhemi nga cilësit e tjilë nga vlejtë, që të janë cilësit më në fikësh. Që është një faktu? Një faktu është fshehja e kufrit, shfaqja e kufrit dhe fshehja e besimit. Që njëriu në zemër ka kufrin, mos besimin, për gënjeshtrimin, ndërsa shfaq me gojë ose punon me gjymtyrë, punët e muslimanëve. Shfaq besimin dhe punon punët e muslimanëve. Ky është munafiku. Por ky është munafiku i madh. Ka dhe hipokrizi të vogël. Ç'është hipokrizi e vogël? Hipokrizi e vogël do të thonë punët e hipokritëve. Njëriu mund të ketë ndonjë punë hipokritësh, edhe nuk është krejtësisht munafik, siç do të thënë edhe nga hadithi i ardhshëm. Hadithi që vjen. Gënjeshtra, mosmatje premtimit dhe mosruajtja e amanetit ose mosruajtja në vend e amanetit është prej cilësive të munafikve. Këto janë punë të munafikve. Dhe në qoftë se një musliman gënjen, ai ka cilësi hipokritësh. Në qoftë se një musliman nuk e man premtimin, ai ka cilësi hipokritësh. Dhe kjo tregon dobësi besimit. Hadith tjetër është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq idha haddatha kadhaba wa idha tumina khan wa idha ahada ghadan wa idha khasama fajr. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nëse njëriu ka katër cilësi, është krejtësisht munafik. Nëse ka njërën për tyre, atëherë ka një degë, ose një punë, një cilësi, për cilësive të munafikëve. Dhe sa të hejdorë për saj. E para është në qofë se gënjen kuset. E dyta është në qofë se nuk e ruan amanetin, nuk e qënë vend amanetin. I rjetë një amanet e shpërderon atë ose nuk e qënë ose ja mohon ati që ja ka lënë amanet. E treta është tradhia, ku njëriu jep fjallën dhe tradhton, bë një marveshje dhe nuk e përmbush atë, lidh besën dhe tradhton. Dhe e katërta është kur njëriu devion nga e vërteta në gjyqë. Pretendon ose kërkon atë që nuk i takon. Mohon atë që e din. Pra në dy mënyre njëriu në një grindje, në një mosmarveshje, apo në një qeshë gjyqësore, ku është një ndër palët
ndërgjyse mund dalë nga e vërteta. E para është duke pretenduar atë që nuk i takon, e din që i takon dhe e pretendon ato. Kjo është zi munafikësh. Kur muslimani merr vesh që kjo nuk i takon, vetë po, kjo s'i takon. E pohon. Dhe e dyta, kur mohon diçka, do të thënë që e din se i takon kundërshtarët të tij. Nëse njeriu e bën këtë gjabra, ai ka cilësitë hipokrite. Këto katër gjëra nëse ka njeriu krejtësisht munafik sipas hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është krejtësisht munafik. E nëse ka një cilësi vetë, do të thotë që ka një cilësi ose një punë për punëve të hipokritëve. Në hadithin thohet qartë, kuptohet qartë se njeriu mund të jetë musliman dhe ka punë të kafirëve ose ka karakter të mushrikve apo të hipokritëve. Ka musliman që kanë karakter hipokritësh. Tradhtojnë, gënjejnë, nuk e marrin besën, nuk e ruajnë amanetin, kërkojnë atë që nuk u takon, grinden, hahen, hapin gjyqje për gjërat që nuk i takojnë, duke ditë që nuk u takojnë. Mohojnë vërtetat, mohojnë realitetet, duke qenë të vetëdijshëm për to. Hadithin e vijim është hadithi që transmeton Jabir ibn Abdillah, radiallahu anhu, i cili thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më bërë një premtim, më tha, kur të na vinë malli ose të ardhurat financiare nga Bahreini, do të japë kaq edhe aq. Më thonë, si pas hadithit, do të japë kaq edhe bëri tre herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dy shputat e duarve të tij sallallahu alaihi wasallam. Mirë po thotë Enesi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vdiq para se vinë të ardhurat e Bahreinit. Gjizja, më thonë, të ardhurat të tyre të cilat mbledheshin tatimet e gjatë që mbledheshin prej banorëve të Bahreinit. Dhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu, i cili mori zëvendësoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe u bën udhëheqës muslimanëve pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sa kushdo që ka një borx që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pasur borx tek ai, që pejgamberi do të hynte borx për shkak të muslimanëve për interesa publike, normalisht interesa që lidhen me çështjet e muslimanëve, me çështjet e umetit, e thonë kur na vin të ardhur do t'i shlyem. Ose i ka kushdo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka bërë ndonjë premtim, le të vinë që ne t'ja mbajmë premtimin dhe t'i shlyejmë detyrimin. Thotën e se radiallahu anhu, pandaj shkova dhe i thash më ka premtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që më dhanë kështu dhe kështu. Atëherë Ebu Bekri që tha, mere këta, i në mroha ishin, të sasi, ishin 500 dërham. Ate e më tha, merë edhe 2 herë sa kështë. Që, e kam që më shikë, thonë, 3 herë, merë kështu, kështu, edhe kështu. Ate e më kjo hadith, dhe më thonë, vërej me para, se i pare muslimanëve, mund favorizojnë disa njerës, për arsye që i shikon, më thënë, për arsye të pranimëshme, për shemë, për shkak se është nevojtar, për në interes, për të zbutur zemën e këshumë rrallë, ishën gjarën që i bandë për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në hadithë e gjithashtu, më thëmë se duhet të mbajmë premtimin, nëse i ke premtuar dikujt për t'i kryer një hallë, për t'i bënë një punë, duhet t'ja mbash aty. Edhe nisën nga premtimi që kishte bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Jabirit, Jabiri priste se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'i jepë diçka. Dhe kur erdhën të ardhurat nga Bahreini, pasi vdish pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkoi tek Ebu Bekri. Në hadith gjithashtu del në pah vlera e Ebu Bekrit, meritat e Ebu Bekrit, e përsia e tij radhiyallahu anhu, i cili ishte i vendosur për të çuar në vend
porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për të shlyer detyrimet që kishin mbetur, a kupton, e konsideronte tamam vetëm një zëvendësues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për të mbajtur premtimin që kishte bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prandaj ku erdhi Xhabiri, ai ja dha atë që kërkoi. ألوس الله سبحانه وتعالى كتبت دبيش مكتوش يجوا والحمد لله رب العالمين زود واشم بيت